الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا. اللهم يسر أمورنا واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا وتولى أمرنا وفك أسرنا وارحم بعثنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واستجب دعاءنا يا مجيب السائلين. يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيها القلوب والأبصار. صدق الله العظيم. تداشر وليزر مسلمان الله جل شانه وجل جلاله مكت آية كريم شعرنان الله أعلم بمراده نلوسم الله جلال pasi që kemi falë namazin, jemi me abdes dhe jemi para iftarit, që lutjet tona Allahu të na i pranon. Pas jemi lindë musliman, me vdek musliman, Allahu të na mundëson. Me dritën e imanit, Allahu dhu gjelal të na ndryqon jetën e kësaj bote, natën e vorit dhe orën e sëratit. Të na i lëtëson ditën e mahsherit, të na bon nasib shefatin e pejgamberit, të na bon nasib me pi prej kranit të qeutherit, të na izbardhën ftyrat tona në atë ditë që shumë ftyra do të nxihen, në atë ditë që s'ka dobi prej mallit as evladit, por e vetmja dobi do të jetë nga zemra e pastër dhe punët e mira, pra me pastru zemrat tona nga çdo e keqe, Allahu nasib na bëj. Me punu punë të mira, Allahu na mundsoft. Nga punët e liga, Allahu na largoft. Nga mendimet e këqija, Allahu na pastroft. Pra atyre që mendojnë, planifikojnë dhe kur nuk pushojnë, që muslimanve zullum të ju bëjnë, na lusim Allahu dhe gjelal që aj me fuqine vetë, mbar muslimant prej zullumit të zullumqarve, Allahu t'i shpëton. Ndërsa zullumqarët me zvete t'i shkatron, po ashtu na lusim Allahu dhe gjelal që aj me mëshiren e vetë, neve si gjunahqarë, për azapit të gjehnemit të nashpëton, gjennetul firdosin, nasib të nebën. Amin. Vlezër të dashën, në njën ajetit që ledzova para jush, inkuadrohemi me disa fjalë të shkurta, që të hargjojmë sa minut nga jetë e jonë, mjaft e shkurt, duke shpresu në Allahun dhu gjelal, që frimarjet tona të cilat i hargjojmë në këtë vend, dhe në këtë moment, Allahun me gjennetul firdos të ne kompenson. Vlezër të dashën, Allahu dhul gjelal në këtë ajet përmend shpijat e Allahut, pra gjamijat. Përmend vendet ku bëhet ruku dhe sejde, ku përmendet dhe ngritet zërit duke përmend Allahu dhul gjelal. Ku drita Allahut shkëlqen në zemrat e muslimanve, drita Allahut shkëlqen mbar ruzullën toksor, e sidomos ato zemra të cilat i bëjnë drit nurit të Allahu dhul gjelal, ato ndryqohen me dritën e Allahut dhe ato kur nuk mbesin terë, kur nuk e humbin rrugën, kur nuk devijojnë as që dështojnë, as në këtë botë, as në botën tjetër, pra janë zemrat të cilat janë të plota dhe të pastra dhe përmendin Allahun dhul gjelal. Dhe në shtëpijat e Allahut adhurojnë Allahun, si që takohemi na në shtëpijat e Allahut së paku, 5 herë në ditë, ose më pak, ata që s'kanë mundësi, namazin e falin kudo që të jenë, por gjinden në shpita Allahut, beret gjuma e për gjuma e falin namazin në shpita Allahut, që do në thotë, në bastë mundësive, ata që kanë mundësi, dalen sa më shpesh, e sidomos 5 kohë të namazit. Por nëse jo, namazin mund të falet kudo që të gjindesh o vlajdashur. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, wa ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahura, mu më është banë si përfaqja e tokës, e pastrim dhe gjami, pra mosh bo pastrim dhe gjami. Që do në thot pastrim? Në vend të ujit pastrohesh me tejemum dhe i kryn të njojt të atë pun të cilat i kryn me gusëll dhe me abdes.
Pra ti përfaqe tokës mu bo pastrim. Pra me, në përmes të tokës e pastër, pastrohet muslimani. Pastaj mu bo edhe gjami. Pra fjala është, gjamia ka vlerën e vetë. Një namaz në gjamia kalon namazit jashtë gjamis me 27 deregje, me 27 poena. Me gjitha to, a që s'ka mundësi të mos e le namazin kudo që gjindet. E Allahu Dhul Gjelar thot, fi bujutin edhin Allahu anturfa, wa yudhkara fi hesmu, në ato shtëpia ndryqon drite Allahu Dhul Gjelar, të cilat ngriten për hir të Allahu, dhe ngriten lartë për të ndi sa më te për emri Allahu. Mirë po, të mos bohmi pre atyre të cilët pejgamberi ka përmend në hadith dhe ka thonë nga shenjat e kiametit, do t'je se gjamia do të zbukurohen, pak namaz do të bohet. E këtu kam frikë, ndoshta, a? Shif, të mos gjukoj unë, ne gjukon çdo kush për vete. Gjamia do të zbukurohen, a namaz pak do të falet. Minaret lartë do të ngriten, e zoni nuk do të ndihet. Si nuk ndihet sot, e zoni nuk ndihet, në këto minaret të larta dhe me këto mikrofonat të fort, e zoni ndihet, po kush e ndin e zoni? E zoni ndëgjohet, po kush ndalet ta ndëgjon e zonin? Thuhet 5 herë nditet prej lart, hajja ale salat, hajja ale fela. Po sa njërës shkojnë bas këtë fjale? E janë i namaz, e janë i në shpëtim. Sa përqind të muslimanve i përgjigjen saj? Pra në mënyrë alegorike, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, minaret lart do të ngriten, e zoni nuk do të ndihet. Që do në thot njërzit nuk do t'ja ven veshin, e zoni që do të ndihet në katër anët. Subhanallah, pra, e zoni do të, minare do të ngriten, e zoni nuk do të ndihet. Pastaj tha, mushafi do të zbukurohet, pak do të lexohet. Mushafi, Kurani do të zbukurohet, lloj lloj shtipi, Kuranat të lloj llojshëm, të bukur, të mëdhej, të qartë, me shkronjat ngjyrë të arit, do të zbukurohet, po sa do të lexohet? Na kemi mri, dhe disa njerës i kemi mri, të cilët kanë mësun me këter, kanë bo hatme, dhe kanë bo hafizlët bile, po si cëllë i se ka pas Kuranin e vetë. Me një Kuran kanë mësu disa taleve. E tash si cëllë është pi ka disa Kurana. Pa e lexojnë të gjithë Kuran? Ka të shkuesh onë mbon Kuran, ka të shkuesh ezan, ka të shkuesh minare, gjamia, elhamdulillah. Kjo është për pozitive, kjo është për të lavdru, me këtë është për të krenu. Po mos gabojmë, mos i takojmë ati lajmit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ka thonë gjamia dhe të ndërtohen, e pak dhe të falet, minare dhe të ngrihen, e zoni pak dhe të ndihet, Kurani dhe zbukurohet, pak dhe të lexohet. Subhanallah, pra në lusim Allahun Dhul Gjelal, që na të jemi ato të cilët i ndërtojmë gjamiat, i zbukurojmë gjamiat, po zbukurimi mëj math i gjamis është gjemati. Zbukurimi më i madh i xhamisë është xhamati. Nëse shkon në një xhami të bukur, e hin vetë e viziton, nuk e ka atë heshëmsi dhe atë bukuri kur shkosh ta xhesh me xhamat. Subhanallah. Pra o vëllezër të dashur, pra Allahu Dhul Gjelal thot fi bujutin edhin Allahu an turfa wa yudhkara fi hasmu, dhe përmendet emri Allahu Dhul Gjelal. Yusabbihu laha fiha, yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. Dhe Allahu Dhul Gjelal lartësohet, madhrohet, lavdrohet, hamdi bëhet, rukuj bëhet, sejdë bëhet në pesë kohë të namazit. Rijalun, në xhami gjinden burra. Ata burra, rijalun, la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, të cilët nuk i ndal, nuk i pengon as shitblerja, as detyra, as dugoj, as puna, nuk i ndalen prej të përmend mes emnin Allahu Dhul Gjelal. Pra nuk i pengon prej namazit. La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salah, duke përmend Allahu Dhul Gjelal dhe duke fal namazin. Pra këtu është fjala që Allahu Dhul Gjelal të përmendet sa më shpesh. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam njonin e boni vasiet, tha usini ja Rasulullah, tha më këshilla, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mundësisht guha jote të rin e lagët duke përmend Allahun. Mundësisht, do të thot kur nuk e kje guhën të angazhume me fjalë të hajrit, me fjalë të dobishme, atëherë angazhohet me zikër të Allahu Dhul Gjelal, e mos e angazhohet me të përmend me halkit, me të përmend me kryusin e halkive, jo me të përmend me të metat e huaja. Pra,
Gunha yytje të mbese e lagut duke përmend Allahun Dhul Gjelal. Pra rijalun, la tulhihin tijaratun wa la bejun, an dhikrila, nga të përmendurit Allahun, wa ikamis salat dhe të falin namazin. Asë gjo nuk i pengon. Kur vjen çështja e namazit, ka marrë fund. Ato nuk e pengon asë një pun tjetër nga namazi. Kase namazit, vëllezër të dashur, nuk don shumë kohë. Namazit nuk i duhet asë 2% të kohës së njeriut. Jetën e njeriut, nëse e logarit, 98 i hargjon ku don aj, është i lirë, 2% i duhen për ta falë namazin. Kur vim puna, ne e pysëm njonin, a falesh, thot falem dhe njëherë, kur kam kohë. Subhanallah, kur kam kohë. Po kur s'ke kohë, na kemi kohë me ndetë para ekranit, kemi kohë me ndetë pranë telefonit, kemi kohë me ndetë në internet, kemi kohë me ndetë muhabet, kemi kohë me bogibet, kemi, subhanallah, kohë për gjitha kemi. Kur vinë pyqje namazit 2% të kohës tonë, pik pyqje tash, a kemi kohë, a s'kemi kohë. Na kemi kohë, po s'kemi vullnet. Na kemi kohë, po s'kemi vendos shmëri. A pik pyqja e madhe i shtrohet çdo muslimanit. Vëzër të dashur, neve, na nuk flasim për ato që e njash gjamije. Na flasim për vete. E para pik, unë edhe ti, a e falim namazin në kohët vetë? Nërë numërisht, a, kështu numërisht, 5 kohët të namazit, ka sa rekat, a e falim regullisht? Inshallah është gjigja pozitive. Po, a, një po të fort e themi. Po, vin, mandej me njëherë, vin pyetja tjetër. Familiarisht, a e fale namazin familiarisht? A? E ta është duhet mu përgjesh të. Nëse jo, ti par Allahu Dhul Gjelal ke mu përgjesh, pse familia i te se kanë falë namazin? A u ke hidhru dhe njëherë me familje? A u ke distancu dhe njëherë? A u ke më rol dhe njëherë? Ti a thonë, Ebu Hazmi radiallahu anhu ka thonë, vallahi do të vi kohën që do njerës ma tepër do t'i dhërohen nëse ja shkel këpucët, se sa nëse ja shkel dini. Ah, këpucët? Këpucët me dini? Po, shumë njerës ka hidhërohen që kur del për shpije nëse si ka këpucët e fshime dhe në regull dhe si ja kanë këthuj ka e mbara, hidhërohet. Kusha mune, hiqë se mbo një hizmet, hidhërohet. Po me bo me ja shkel këpucët, subhanallah, me ja shkel dini, nuk hidhrohet. A di si o shkelje dinit, me ja rënum, me ja, subhanallah, me pa diken dhe ka marrë një kazëm dhe imshon direkit shpijis tande. Imshon direkit shpijis. Qka e të bo me vloj, po du me hek që to. Po tja e din se me bo me hek këtë direk, ti ma pri shpijin o vloj dashur. A jenë men, sa hidhrohesht ti? Nërsa, nëse dikush nuk e falë namazin, e di shka o të boj, është të ja hek direkin kryesor dinit. Es salatu imadu din, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kështu tha, namazi është direkti dinit, men e ka me ha, fekat e ka me din. Kush e fal namazin rregullisht, ai e ka ndërtu pra fen, e ka ndërtu fen, se ja ka vu shtyllat e forta. Wa men hede me ha, wa men tereke ha, fekat hede me din. Ndërsa ai i cili e le namazin e ka prish dinin, subhanallah, të në direket kryesor, të në shtyllat kryesore të dinit ton, pra namazi, nuk duhet të në duke te për vlezër të dashur, duhet të ja kushtojmë disa fjalë vetë vetës, halit ton, lidhe me ibadetin kryesor, lidhe me ibadetin kryesor, pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, si ibadet kryesor, imadu din, shtylla e fes, sa i takon çështje sahiretit, tha, awwalu ma yus'alu al-abdu as-salat. E para pitje që dhe të pitje, provimi i parë që dhe të bëhmi para Allahut Dhul Gjelal, namazi. Ha? E para pitje, namazi. Si të shpuna në regull me namazin, pun tjera vin letë. A ti falë Allahut Dhul Gjelal? Jo, dhe në thotë, a i që ka punë në regull me namazin, i regullon edhe qështje tjera. Pse? I në salate tenha anil fahsha i vel munkerë. Allahu Dhul Gjelal të namazin ndalë prej punëve këqija dhe fjalëve këqija. A njëri që falë 5 kohë të namazit, a se ka letë me folë keqë, me bogi betë, me shajtë në udhubila. A? Se shumice kohës së ti gjindet me zikër, shumice kohës së ti gjindet me abdes. Pra a shtire ka me umarë me këtë punë, e nëse jo, atër thanë disa prej ulemove, nëse një njëri falë namaz dhe nuk ndalet prej të këqijave, a nuk ka falë namaz. Thanë, po çka ka bo? Thanë, ka bo fizkulturë. A? Pra, ajo fizionomia e namazit është atë lëvizje. Ato duhet t'jenë në regullë. Po namazi ka dhe mbrëndinëve.
Namazi ka dhe shpirtin e vet. Pra, trupi si trup i njeriu. A vlen pa shpirt? Jo, nuk vlen. E, shpirti namazit, trupi namazit, kush është? Kiam, ruku, sujud, tehjat, kirajat, qiptojnë pra ato pjeset e trupit të namazit. E shpirti namazit, qka është? Shpirti namazit është vetëqëndrimi i psihikisht mrenda në namaz. I koncentrum në namaz. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, lejse min el mer i lissa, lejse lil mer i min e sala, illa ma akale fiha. Nuk ka hise njeriu prej namazit, përveç qasaj qka e ka jetu. E ka jetu namazin mrenda. Shpirtnisht e ka jetu. Në qka tham më parë, që njeriu ka thonë, o vëllezër të dashur, ju se ma prit një kamën mu, përveç që unë kur të hinë namaz. A? Kur të bin seshde, boni qka të doni, subhanallah. Pra ka hinë namaz. Se na, shumë njërës hinë në gjami. Po në gjami hinë. Po sa hinë në namaz. A di qka do me thonë me hinë namaz? Do me thonë me hinë namaz, me dalë prej dunjoje. Kur të hinë namaz, ke dalë prej dunjoje. Mirë po do njërës, kur hinë namaz, që atëherë dunjoje u botë për para televizion. Që atëherë i vinë krejt mendimet e kujtimet, që atëherë i qilën dyrët e dunjohës. Ndërsa namazi, hirja në namaz. Fjale e parë, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu është mëj madh. Allahu është mëj madh se allësh vereshi. Allahu është mëj madh se mbile e dukojës. Allahu është mëj madh se puna në arë. Allahu është mëj madh se mësimi. Në këtë rast, kur dhvi kohë e namazit. Allahu është mëj madh se muhabeti. Pra Allahu Akbar edhe usos. Pastaj, subhanak Allahumma dhe bihamdik, fillojmë të lavdrojmë dhe të madhrojmë Allahun e lartë madhruar. Pastaj fillojmë të falenderojmë, elhamdulillahi rabbil alamin. Pra mo ti nuk jenë, s'ke punë mo me botë, nuk jenë mo shikjo, ti mo je drejtu dhe bisedon me Allahun dhul gjelal. Dhe këtë drejtë, kur t'japë selam, me t'pi diku shka bane, bisedova me Allahun. Po, që ti vesh mo ke dalë prej dunjonë dhe ke bisedu me Allahun dhul gjelal. Dhe nuk je marë me qështje të dunjonës. Ishte konë njoni një trektar, dugoj gji, e kish pas tradit, veç akshomin shkon të gjami e falte. Veç në akshom. E ndalën e pyse njërëzit, morë dhati, as sabah, as drek, as i qindi, as i aci, vetëm akshomin. Pse vetëm në akshom, ha, tha, ja kum pa hajrin, kësa. Ja kum pa hajrin, tha. O vlaj dashur, hajrin ja shek, pes kote namazit. Tha, jo, në akshomit ja kum pa hajrin. E kum bote gjribe, ta më ka dal edhe mo, prandaj unë vesh falir akshamin. Than pse, çka ke bon? Tha kur hi ta fali akshamin, Allahu Ekber, krejt ato që kanë marrë veresim, kujtohen. Edhe bile sa kanë marrë, çka kanë marrë, krejt i shof parasvive. Ha, që atëherë vinë shejtanit bon vezvese në udhubila. Një ashabi pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, u ankute pejgamberit, tha, ja Rasulallah, tha kur hi namaz, shejtani mjep vezvese. Shejtoni mjep vezvese. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha po, ajo ka emrin Hanzeb. Shejtoni specifik, special që e ngacmon njerin kur falet dhe i bën vezvese. Dhe ka disa ankesa edhe prej xhamatit ton ndonjëherë thotë hoç, kur hit falem diçka vezvese, nuk jam mirë, më ngushton diçka, më mërzit diçka, më brengos, s'm le rahat. Ajo shejtoni Hanzeb e ka emrin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha thuj, a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Çati ku ti je thuj, a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Pra, kërkon ndihmën prej Allahut dhul xhelal të të mbroje prej shejtanit. Kërkon ndihmën prej Allahut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për shembull, njëri tha ja Rasulullah, si të mbrohem prej shejtanit? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha vllai dashur, kjo e ka shembull sikur një njeri kalon rrugës. Është një bari me dhënë. Dhe ajë me ndërjush e ka një qenë. Ajë qenë je sulmon. Ki mundot të mbrohet. Ska mundësi. Tha edhi si mbrohet ma let ha. Tha e lajmron pronarin i thot ej, ruje qenin mësëm haje. Ajë e kur talis ha? Pronari. Pra subhanallah, Allahu dhul gjelal të mbrohen për shejtanit. I thuj e audhu billahi min e shejtanit rajim. Dhe Allahu dhul gjelal të mbrohen për vezvese shejtanit jashtë namazit edhe mbrenda në namazit. Vlera e namazit o vlezër të dashur, ne nuk dum të him shumë në ato gjukimet e ulemave. Çka kanë thonë për njeriu që nuk falë namaz? Nga se inshallah ne nuk kemi në mesin tonë ato njerëz që nuk falin namaz. Ka njerëz ju thonë tarikus sala, terkis sala. Terkis sala i thonë njeri që hiç nuk falet. Ulemont kanë thonë mendime të lloj-llojshme.
Mendimet e rrepta, mendimi më i lehtë, mendimi më i lehtë për atë njerëz që sfalet është burgoset njeriu dhe rrehet dhe jepet qytet derisa të pendohet dhe të fillojë të falet. Nëse nuk pendohet dhe nuk fillon të falet, mbetet i burgosur deri në vdekje. Ai që nuk fal namaz, hiç. E ato që e bën namazin laramani, ha? Xhemat ju thojmë ne. Ne i thëmë gjemat, ato që s'falën si janë gjemat. E gjemat i onë, ku është gjemat i onë? Na kemi gjemat 5 herë në ditë, që e falë namazin 5 herë në ditë. Kemi gjemat javor, gjumat për gjumat. A falësh betë gjumajat nuk i lanë. Qëtër ditë jo, amë të gjumon, ha, ki gjemat i javor. Kemi gjemat edhe të gjumon s'ka ko. Edhe të gjumon sa shi interesumë. Që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë një njeri që si fal 3 xhumoja i bëhet një pik në zemër prej një faku. Një pik një faku i vnohet në zemrën e tij. Po ai që si fal sa xhumoja Zoti na ruaj, pra ai bëhet xhemat vjetor. E sa herë në vjet vjen ai? 2 herë në vjet. Ditët e baklavës. Ai është xhemat baklava, ha? Ditët e bajramit. 2 herë në vjet fal namaz. Kemi të gjemat, Zotin arujt, ma ato nuk logaritë në gjemat, ato nuk hinë me kom dë veta në gjami. Jo, mazala, unë s'kam shkelë në gjami. Unë s'kam shkelë në gjami. Njonit i kishë hinë lopa në bërë gjamiz, e tani i folin, i thënë pse, thë pa, ajo është hajvan ka hinë, sa avi une? Subhanallah, pra, hajvani mbi hajvan. Njeriu që si bjenë sejtë dhe Allah të gjelat, Subhanallah, Zotin arrujt. Njeriu që si bjenë sejtë dhe Allah të gjelat, dhe nuk thotë Subhanallah, Rabbi Lala, shumë problem është me këto. Mirë, po qka bëjmë ne? Kur vdes, e marin tabut me zore shtim në bërë. Me bo më ngrit, ka me të bo. Me bo më ngrit, e kumë keni qube, sa kjetër kun ka pas shku. E me pas shkuat ju ku ka shku, dhe ishte tamon, amon gjami, dalash i duket, mirë po ja ne e krim dhe tyron ton, e qënë gjami me zonë. E aj për me vërtetu pastaj, me vërtetu se, me të vërtet e kemi shti me zonë, ka lëzën familje e ti. Ato nuk hinë në borë gjamis, rinë larkë, pinë duhonë, muslimon t'ja falin gjenazën, ato presën të dera, kur t'ja qesëm, adje hazër t'a marit. Edhe kështu raste ka Zotin arrujt, o vëllezër, të e më probleme serioze në umet, të e më probleme serioze. Inshallah rrallë ndodhin këto punë, po ja edhe ma pëndodhin, për fatë të kjetë. Inshallah rrallë ndodhin, ama pëndodhin. E atëhere vëllaj dashur, ta dim pra këtu të bindemi se muslimant, vëlla me vëlla, jënë më të afërt se antart e familjes të cilët nuk falin namaz. Të cilët nuk janë në rrugë të Allahut. Muslimant e lartë, për atë njeriu më të afërt. E di pse? Se së paku ato ja falin gjenazën dhe i bëjnë lutje Allahut Xhelal për to, a familja, të cilëve ja u kalon mallin, ja u kalon dugon, ja u kalon shtëpinë, ja u kalon pallatet, ja u kalon të mirat, ja u kalon atine, ato nuk ja bëjnë lutje as ditën e fundit. Subhanallah. Pra vëllezër të dashur, namazi është shtylla e dinit. Namazi është shpirti i muslimanit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke marr abdes një ditë, një djalosh i ri e kishte emrin Rubej bin Ka'b. Nuk kishte më tepër se 17 vjet, ishte i ri. I qitë ujë pejgamberit me marr abdes, ja bonte gati mjetet për abdes dhe një ditë u ngushtu, kujtu, edhe dikur foli. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha fol. I dha guxim se e pa se po do me thon diçka. Po do me thon diçka. Amë po ngushtohet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha sel. Tha e shoh se i të thon diçka mrenda, thuje. Unë e shoh se veç i të thon, se njeriu mrenda fol, ama s'ka thon, ha? S'ka thon. Fjalën e mirë duhet me e thon. Fjalën e keqe që i përsëritet mrenda, vinja një derë të madhe. Vinja një derë të madhe si i ke me vete. Ato janë dhëmbët dhe buzët. Mshilja tu di derat edhe lejnë. Mirë po ki i kishë mbil derat, nuk doj këta thot fjallën, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha sel, tha thuaj, tha, ja Rasulallah, es elu ke murafakate ke fil gjemne, tha un të lusti, që ti lutesh Allahut, et ma mundson me ty t'jem afër në gjemnet. Gjalliri 17 vjeqa, subhanallah, që ka lip
Ska lip luksus të saj botë, o vlezër të dashur. Qëllimi final ka qenë shoqërimi, fqinësia me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Tha ja Rasulullah, es'aluke murafaqatake fil jannah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, awa gajra dhalik, afa gajra dhalik. Tha s'ki dhe diçka tjetër? A shif, ja hap dyret që të thonë se diçka tjetër, iri. A, ka nevoj ndashta për martes, ka nevoj për banes, ka nevoj për... Lutja Allahut, ja Rasulullah. A fe gajra dhalik, tha, diçka tjetër, a ki? Tha, jo, ja Rasulullah, es eluke murafakat e ke fil gjenne. Tha, që kete kam? Tha, diçka tjetër? A, me pas kon dikush prej neve mirve, që kete po, kjo mundsos, po, edhe diçka, ha? Tha, es eluke murafakat e ke fil gjenne. Tri herë, pejgamberi e përsëriti edhe diçka tjetër, a e nuk kërkoj tjetër gjo, tha, vetëm shoqërimin tënd dhe fqinësin tënd dhe, ja Rasulullah. E pejgamberi sallallahu sallam, i dha shenjë se lutja yte në rregull është, edhe unë dhe të mundohen, a më ndihmon pak. Subhanallah, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duhet me ndihmu, tha ndihmon edhe ti, ha? Jo, unë i thash, ja dhash hoxhës dhe parët maknojën Jasin për babën edhe unë heca, ha? Ja dhash një hatë ma atje dhe më ukri, e bona një me vlut, e qova babën në haqji, jo, vlaj dashur, jo, ndihmon edhe ti, tha. E tha, me qka ja Rasulullah? Tha, bi kethre ti sugjot. E ti nëse don, ti esh fqinësi me mu dhe ti esh afër mu në xhenet, afër pejgamberit. Kush është ajo që ta mundson ti esh afër pejgamberit? Ha? Kush është ajo pun? Pyetje shtrohet. Cila pun mund të ta mundson ti vllaj dashur? Ti djalosh i ri, ti vajzë re, ti musliman, që don ti esh, a don ti esh afër pejgamberit në xhenet? Subhanallah. Ju e dini se këtu në dynjo shpijat dhe lagjet janë të veçanta. Ju e shifni? Ku jetojmë neve? Ku jetojmë neve? Ku jetojmë tjerë? I kanë dalë lagjet e veta, i rregullojnë, i përparojnë me gjithë infrastrukturat, e kanë bërë tjetër qytet, sikur ato janë në Paris, ne jemi në Afrikë ose në Azi. E kështu, ha? Po me bon ti me kërku atje, ku janë ato matë mëdhejt aty dëni, a, atje janë banesat shtrejnë, atje bire pikpyqë, aman mërinsh, ku? Nga të kryetarit keveris, a, gjemë, a, nga të kryetarit shtetit filone, e dyke ka shpinë, po me bon me pas shpinë, dikundi atje dëni, subhanallah, po me bon me pas shpinë gjennetin nga të pejgamberit, a, në kuptonë, pse ka thone, si, subhanallah, i ri e ka kuptu që ka do me thonë, dëshire flakt dhe e vetë me etika qenë, që ajë në gjennet tjese afër pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Diçka tjetër o djallosht, la, ja, Rasulallah, jo, kur gjo, që ato e dua unë, që atë kam mërëndi, që atë kam dëshirë timen, flakt, e atëherë pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, thamë ndihmam, e me qka, ja, Rasulallah, me qka të i gatshëm, me qka të të ndimoj, tha, bi kethrati sujud, me shumë sejgjde, me shumë sejgjde, pra vlaj dashu, në donë t'jesh në fqinësi, dhe në afërsi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, këto mund t'a fitosh me shumë sejgjde, mas i numra, mas të unifala 5 kohë të namazit, nuk ka shumë sejgjde, nuk ka shumë sejgjde 5 kohë të namazit, mirë po, do njonim kure lafdroshin për para të shenë, aj filoni, aj besh vakët namaz, aj mo nuk i le 5 kohë të namazit, tash elhamdulillah, edhe për para ka pas 5 kohë të namazit, edhe tash, po diçka tjetër, tash kalëm në një fasë pak më ndryshe, qka, namaz nate, me mujtë mi falë, 8 reqatë namaz nate, a është vështira? Subhanallah. Jo, vajdashur. Nuk është vështirë. Po për dikend është pengese dhe 5 kohë të namazit. Rribe hoshti, ne halosi kemi falë të 5 farzit, ti halonë. Po ne flasim për gjithë gjemati. Ne kemi gjemati që 5 kohë të namazit e ka kryin, nuk është problem. Po ato e lusim që të mos bëhet pishmon ditë mahsherit. Po të thotë, elhamdulillah që kum falë edhe namaz nate. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që s'ka pas mëkate, që s'ka pas gjunahe, Allahu ja ka falë, me ka krejt. Çka tha? Çka tha një ashabi pejgamberit? Tha isha mysafir te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe bujta një nat, e pastaj u ngrit pejgamberi te falje namaz, ka dalë u ngrit. Ja vash, nuk u ngrit i mua, gase namazi natës është punë personale, a namazin e sabahut, namazin e drekës, namazin duhet ta çuash familjen, ta ngrejësh. Ngre familjen, o vllaj dashur, çon sabah. Mos kujto se i ban mirë kur e lën xhum djalin. Mos kujto se i ban mirë kur e lën vajzën xhum në kohë të sabahit. Dami ke bon.
Ah, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, çka mendoni ju? Dikush prej juve është nis në xhami, e del dikush në udhë thot ku je nis për në xhami? Ta fali sabahin. Ti mirë që shkon në xhami vëlla, po ti kthe kryet, shtëpisë tonë është ty shku zjarri. Çka kishit bë? Tha, ja Rasulullah, ishim kthy tash imim zjarrin. Tha, jo, dikush prej juve se bën ashtu, e kalon fëmin, familjen në xhum dhe ka ardhur vet në xhami. Pra ato i kalon zjarr vet ka ardhur fal. Ato i kalon zjarë. Pra nuk flasim për 5 kohë të namazit, o vëllezër, flasim për namaz na file, namaz vullnetar, namaz nate. Pejgamberi nuk e ngriti atë gjaloshin, nuk e ngriti. Aje ndëgjoj, e pasi po ngrihet pejgamberi mor abdes, edhe ki mori abdes dhe ju ngjit mrapa pejgamberi. Ju lith mrapa dhe pejgamberi vazhdoj të falen. Ki me pejgamberin po do me vazhdu dhe thot, kur mriti ka gjysa e surës Bekare, thash subhanallah, dhe ndaj ka surën Bekare në dy reqat, surja me gjatë e Kuranit, tha dhe ndaj ka në dy reqat, tha kur e kaloj gjysën, thash e pahavu menden kret të ledzoj, tha e ledzoj surën Bekare, u bona gati unë kurse të shkoj në ruqu, tha vazhdoj surën Ali Imran, thash dhe ledzon pak pre kësaj, tha vazhdoj ka gjysa, kur vazhdoj ka gjysa, thash e pas ka vendos me ledzu edhe këtë, tha kur e mbaroj e filloj surët unë nisa, tre surët më të gjata, e disa faqe jënë 127 faqe, në një reqat, 127 faqe në një reqat, tha ra në ruqu, mbas gjithë këti ledzim, ra në ruku, sa ndejti në ruku, tha qaq sa pat ndejti në kanë, ndejti në ruqu. Pastaj tha ungrit në reqatin e dy, dhe vazhdoj, po në sejtë dhe qashtu, po në sejtë dhe qashtu, në dy sejtët, sa pat ndejti në ruqu dhe në kjo, dhe kështu pra ishte namazi natës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Plus, kur përmendesh të gjenneti, thonë të o Zot na bon nasip gjennetin. Kur përmendesh të gjehnemi, thonë të o Zot na ruj prej gjehnemit. Kur përmendesh të shejtoni, thonë të o Zot na ruj prej vezveses, shejtonit. Kur përmendesh njerëzit e këqij, thonë të o Zot na mbroj prej zullumit të tyre. Kur përmendesh njerëzit e mirë, thonë të o Zot na bon prej atyre. Pra gjithë të lutje mrenda, para mendoa, 127 faqe, edhe çdo hemese në çdo ajet lutje mrenda, plus rukuja ashtu, plus disejet ashtu, në një reqat, subhanallah, neve pak me zgat kira etin taravi, nesër gjysa gjematit në kjetër gjami, po nesër nëse shkun kjetër gjami mirë, po mëse lën krejt, subhanallah, pra kështu ka qenë namazi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vëllezër të dashur, pse kështu, çka do me thonë me këtë, akrabu ma yakunu l'abdu wa huwa sajid, nga ajo se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, më afër mua që është robi im, më afër mua që është robi im kur ajo është në sejdë. Kur ajo është në sejdë, kur ai thot subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la, çatëherë është më së afërmi Allahu dhul jalal. Ai njeri që 5 herë në ditë afrohet te Allahu dhul jalal. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ai njeri e ka shembullin sikur një njeri që e ka një lum pran oborrit vet, pran shtëpisë vet i kalon një lum dhe ai në atë lum lahet 5 herë nditën, ai mbetet pluhën, than jo ja Resulullah, tha çashtu nuk i mbetet gjuna atij njeriu që 5 herë nditën fal namaz dhe i drejtohet Allahu dhul jalal. Por me gjithë ato vëllezër të dashur, nëse nuk ka gjunahe, dikush e din vetën se s'ka gjunahe, pra nuk ka nevojë të falet, si që thonë dë njerës, në që këtë falen ato që kanë gjunahe, se unë elhamdulillah, unë e kam zemrë në pastër, unë nuk ka nevojë të falen, kjo është e mësimi shejtanit, a? Ki pra është mësimi shejtanit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me mirësinë e ti, me moralin e ti, me punët e mira të ti, me gjihadin e ti, me davetin e ti, me gjitha të punë që bante, sa që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjente kohë edhe familjes të ndihmon për punët e shtëpisë, pejgamberi gjente kohë bashkëshortës t'jalan enët, pejgamberi gjente kohë ta qepje teshen e vetë vetë, e mërë të gjelponën dhe qep të robet e veta, sa ai nuk ishtë mu të kebirë, ai nuk ishtë mende madhë, ai nuk mendo të une dikush jam, po të gjitha këto punë i bante dhe 5 herë ditët namaz falte imam dhe falte namaz natën, derisa Aisha radhiyallahu anha i erdhë kështu në herë, ju dhimt pejgamberi dhe tha ja Rasulullah, a nuk bën pak ta lehtësosh vetveten, po ja këmbët si tu kanë bën ja Rasulullah, tu kanë oj këmbët,
Aisha si u dhimbë, ja Resulallah, po këmbët tu kanë ojnë, Allahu ti ka falë gjunahet, ato që kanë kalu dhe ato që dhëtë vinë, i e i falur pre Allahu dhu gjelal, ja Resulallah, a nuk është pak kështu nga mëshira i të për vetë vetën, tha ja Aisha, jam të mëshiru vetë vetën, jam të mëshiru vetë vetën, tha me namaz, jam të mëshiru vetë vetën, e fela e kuna abdër shëkura, pasi që Allahu dhu gjelal mi ka falë më katët, mi ka dhënë të të mira, atë mos e falenderoj Allahun, e me shka falenderohet Allahun, me sejsh dhe vledashën, me namaz natën, debe të salihin, namazin natës është natyra e njerëzive të mirë, pejga Allahu dhu gjelal i tha Davudit a.s. Ja Davud, tha o Davud, ka re a njeri që thot e du Allahun, e nuk falet natën, nuk flasin për 5 kohët namazin. A njëri që thot e du Allahun e nuk fal natën namaz, a i ka rejnë. Pra se ka thonë të vërtetën. Pra namaz natë, dhe sido mos tash në muajt Ramazonit, me muajt dikush me jabo vetës obligim, e tani me bo me imbet edhe pas Ramazonit, me fal namaz natë. Allahu dhul gjelal, në tretën hiset natës, thot, a ka kush lip diçka tja jap me njëherë, a ka kush bon tybe tja pranoj, a ka kush kërkon falje, gjunahet tja bëj makfiret, pra qatë herë me bo me u gjetë në namaz, me bo me u gjetë në lutje, me ju lutë Allahu dhul gjelal, lutjet e asaj ko, lutjet ati momenti prap nuk i kthen, na kemi nevoj me lutë Allahu dhu gjelal për hidajetin ton, Allahu të na udhëzon, po elhamdulillah na ka udhëzu, po zemrat ton në din ti forcon, mos na mbashtrojnë fitnet e kësaj dunjoje, mos na mbashtrojnë telashet, modelet e huajat e kësaj kohe, pra i lutemi Allahu dhu gjelal për vetë vete, i lutemi Allahu për prindet të na i bon makfiret, i lutemi Allahu për evladin të na bon hidajet, i lutemi Allahu për shoqërin, për rinin ton, Allahu të ndihmon nga bidatet e huaja, nga modelet e huaja të shpëton, kur pranohen lutjet dhe zëtë dashur, mësë miri lutjet pranohen në tretën hise të natës, pra, mos mush në tretën hise të natës, para se të bish të flesh, fali dy rekat namaz, merr abdes, fali dy rekat namaz, ose fali vitrin nëse e ke lënë për ta fal para se të flesh, dhe bjen me abdes, dhe bjen me abdes. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, kush është ai njeri që ngrihet natën, i fal dy rekat namaz, e ngren edhe bashkëshorten, e ngren, tha kështu, e ngren edhe bashkëshorten, tha nëse nuk ngrihet, i fuk pak uj ka ftyra, nëse se ka frikë se jam shon ftyras. Nëse s'ka frikë, nëse s'ka frikë, nëse s'ka frikë, i gjun pak uj, e ngren, e të falin sa namaz nate, pas taj të bin, pejgamberi sallallahu a.s. tha, këto njërës logariten minet dhakirin Allah e këfiren, logariten pre atyre që e përmendin Allahum, Allahu dhul gjelar thot, wa dhakirin Allah e këfiren, janë të shpëtuar edhe ata që përmendin Allahum, pra me dy reqat namaz, me katër reqat namaz, me tetë reqat namaz, me qëto sure që ka i din ti edhe unë, na nuk mund të, ta bëjmë namazin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po në numër bereti afrohemi dhe në mbrendi në jetë, të themi o Zot, na namazin e pejgamberit se ne falim, na namazin e pejgamberit se ne mrim, na rukun dhe sejdën e pejgamberit se ne arrim, po ja bere numëri kisht, dhe t'i falim 8 reqat me qëto sure të shkurta tona që i dim bashkë me familjen, me bëmë me ingrit edhe fëmijët, e me fal namaz natë, në shtëpi që falet namaz dhe në shtëpi që s'falet namaz. A e dini çka është diferenca, vëllezër të dashur? Çka është diferenca në mes shtëpis që falet namaz, që tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, sallu fi buyutikum wa la taj'alu buyutakum kubura, tha falni namaz në shtëpijat e juaja, mos i bëni varreza. A e morë vesh kush dallimi? Pra dallimi në mes të shtëpis që fal namaz dhe në shtëpis që nuk fal namaz është sa është dallimi në mes shtëpijave dhe varrezave. Në mes shtëpijave dhe varrezave. Arrihet te varrezat, aflihet te varrezat. Subhanallahu, ato njerëz që në shtëpitë vet nuk e përmendin Allahun, por gjithmonë e çojnë jetën me këngë, me muzikë, me filma, me subhanallahu. Ajo shtëpi është varr. E pastaj paraqiten probleme, pastaj paraqiten smundje psihike, pastaj paraqiten telashe. Në gurbet, në një vend kur ishëm një herë, njonit ishte sëmu fëmiju, 6-7 vjeqar, edhe tha ta frinë shohoq, e frina,
Tha, a ban të vishë edhe njëherë si mirë, tha ndihet pak fëmiu. A ban të vishë të afrinjë edhe të shtëpia. Tha, shani po vi, shkova, tha, qeku e ka odër. Shim sa dhomën e mirë. Atë dhomën të mirë e kishte një vitrinë e kishte mbush me arusha, me kaprenjë, me luana, me figura. Tha, shë që këtu flenë fëmiu? Tha, po, kjo është dhomën. Thash po kiqen ka shumë trim që se ka gjithë kurgjohën, po une natën që tu me fletë friken për këtine e gësinave. Thash unë friken për këtine të flenë, se ati ku ka figura, ati nuk hinë me lachet, ati ku nuk hinë me lachet, dhe dini, dhe të hinë shejtanët, ati ku janë shejtanët e gjinaja, ati e kelon fëmin vetë flenë edhe nuk frikesh. Thash subhanallah, Allah e paska ndihmu, pa Allahu ta paska rujt këtë vlatë. Largoje vladin për kse dhomë ose hiqi këto figura për këndi. Tha urë për s'ka gjobi këto shqy sa të bukra jonë. Tha shejtanit i ka zbukuru. Shejtanit i bandë bukra këto gjonë. O vlezër të dashur. Na shpi që s'ka musaf. Na shpi që s'ka Kur'an. Na shpi që s'ka literatur fetare. Na shpi që s'ka sejade. Na shpi që s'beret abdes. Na shpi që s'bihet sejde. Subhanallah. Ati është varë. Ajo është varë. Shtëpia me namaz i thot shtëpis tjetër. A e falën namazin e sabahit banorët tu që banon në ti? Ajo përgjitjet në atë lisanul hal, në ato që flasin gjërat, i thot po ti, mu më logari shtëpi. Unë nuk jam shtëpi, unë jam vorm. Ke unë rri njerëzit e vdekur, të cilët han dhe pin si gjall. Pra ato të gjallion vetëm në formën e kafshme, han edhe pin si të gjall, ndërsa ato e të vdekur, zemrat e tyre janë të vdekura, Zoti na ruaj. Pra vëllezër të dashur, të mundohemi sa më tepër. Ta bëjmë zikër Allahun xhel xelal në shtëpijat tona. Ta bëjmë zikër Allahun xhel xelal bashkë me fëmijët, me familjet tona, bashkë me prindet tonë, bashkë me bashorte, e të ndriçohen shtëpijat tona me zikër të Allahun xhel xelal, e të ju bëjmë vend me laqeve, e të përzojmë shejtanët me zikër dhe me Kur'an dhe me namaz. Lusim Allahun xhel xelal, namazin me fal çdo musliman Allahu nasip jam. Namazin që falim, inshallah, Allahu kabul të nëjë bërë. Me gjithë në kësë lëket, me të metat, me ato shkurtimet, me ato gabimet që bëjmë, Allahu inshallah gabimet nëjë përmirëson, ndërsa namazin, deri sa ta bëjmë ma mirë, që ashtu sikur është të nëjë pranon. Me namaz, inshallah, të nëjë shëqëron, Allahu dhul gjelal, me njerëzit e mirë në gjennetul firdaus. E kulu ka u lihadha, wa astagfirullahi li, wa lekum, wa akhiru dawana, en ilhamdulillahi, rabbil alemin.